ndërko gjeset e shoqërisë ose profesorëve të shoqërisë serbe janë kthyer në normalitet dhe nuk bëjnë më përshtypje dhe për Evropën. Ata përkëdhelen po pra, edhe mund të jetë kjo një arsye për shembull, Roland, mund të jetë kjo një arsye. Pra kur e shohin që përkëdhelen nuk ndalojnë së provokuari. Po sigurisht ata janë mësuar me këtë, do të thonë ata kanë probleme dhe cene në mënyrën se si funksionojnë. Është i vetmi komb në Evropë, në botë, unë nuk di komb tjetër që feston humbjet e betejave. Beteja e fushë Kosovës në mesjet, dihet tashmë, është humbje e koalicionit balkanik. Ata e festojnë këtë fest, domethënë kanë probleme. Që nga ajo kohë deri më sot, domethënë 400, 500, 600 vjet, të njëjtat probleme përsëriten dhe Evropa e përkëdhel këtë shtet në mes të kontinentit në një mënyrë shumë të habitshme, ndërkohë i masakron shqiptarët, jo vetëm në futboll e kam fjalën, po shikoni se si funksionon Evropa dhe Bashkimi Evropian me Serbinë. Ditën kur hapën negociatat, Serbia në faqen zyrtare të qeverisë serbe u shkruajt Rusia aleatu ynë strategjik. A imagjinoni të ndodhte kjo me Shqipërinë, po të çmendësh dikush dhe të bënte një veprim të tillë? Po pse ndodh kjo? Serbia ata nuk e quajnë këtë si gabim. Pse nuk e quajnë si gabim? Pse mendojnë që avantazhohet më shumë Serbia se bëhet gjithmonë kur flitet Ballkani perëndimor pranë Evropës. Dhe Shqipëria ka dhe pozicionin më strategjik, duhet thënë, në krahasim edhe me shtetet e tjera. Pse është Serbia kaq e favorizuar ndryshe? Shqipëria është friksuar ndoshta. Shqipëria është viktima e madhe e gjithë historisë së Evropës. Kufit për Ballkanin janë një mallkim i përhershëm, po ky mallkim më së shumti vlen për ne shqiptarët. Ne duhet t'ja pranojmë një defekt vetes që rilindje kombëtare dhe shteti shqiptar i krijuam dhe i bëm shumë vonë nga Evropa dhe veçanërisht edhe nga Ballkani. Jemi shteti i fundit në Ballkan që fituam pavarësinë nga Turqia, kur shtetet e tjera, duke përfshirë Serbinë, Bullgarinë, Greqinë, kishin 50-70 vjet që kishin shpallur pavarësinë.